Të ndruar shikues për shëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13, këtu në Radio Televizioni Publik të Kosovës. Shtetasit e Shëbas kanë filluar të votojnë për zgjedhjet presidenciale, në të cilat ballafaqohen Kamala Harris nga Partia Demokratike dhe ish presidenti Donald Trump nga Partia Republikane. Për shkak të rezultateve gati identike në sondazhe, analistët thonë se ende është e pamundur të parashikohet fituesi. Qytetarët amerikan kanë filluar t'i hedhin votat e tyre në zgjedhjet e shumë pritura prezidenciale, në të cilat ballafaqohen Kamala Harris për Partinë Demokratike dhe ish prezidenti Donald Trump për Partinë Republikane. Për shumë votues amerikan, kjo nuk është vetëm zgjedhje prezidentit, por zgjedhje mes dy mënyrave të jetës, asaj më liberale të përkrahur nga Harris, apo konservatore të përkrahur nga Trump dhe përkrasit e tij. Përkundër sondazheve të shumta, analistët thonë se është ende pamundur të parashikohet fituesi, pasi që të gjitha rezultatet tregojnë se dy kandidatët janë shumë afër njëri tjetrit për parashikime. Edhe Harris, edhe Trump i kanë përqendruar fundet e fushatave të tyre në të ashtu quajtura shtete të pavendosura, por nuk dihet se a kanë pasur këto lëvizje ndikim tek votuesit. Gjithashtu është bërë ditur se edhe pse në të kaluarën rezultatet e zgjedhjeve në SBA publikuoheshin mjaft shpejt, për shkak të përkrahjes gati identike për kandidatët, lehtë mund të ndodhë që shpallja rezultateve do të vonon. Përderisa, në rast që dallimi mes dy kandidatëve është më i vogël se 0.5%, zgjedhjet do të duhet të përsëriten. Autoritetet kanë shprehur brengën se për shkak të retorikës së përkrasve të kandidatëve të ndryshëm, lehtë mund të ndodhë të vije deri te trazirat e shkaktuara nga ana e përkrasve, të cilëve nuk do t'ju pëlqejnë rezultatet përfundimtare, dhe kanë shtuar se forcat e rendit janë të përgatitura për të gjitha skenart. Prezidentja e vendit Vjosa Osmani ka thënë se pavarësisht se kush do t'i fitojë zgjedhjet prezidenciale, Demokratia Kamala Harris apo Republikani Donald Trump, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbeten aleati më i rëndësishëm strategjik i Kosovës. Kosova ka qenë bekuar me përkrahjen e jashtëzakonshme amerikane të gjitha partive në kohën kur ne kemi fituar lirinë, në qeveri kanë qenë demokratët, në kohën kur e kemi arritur pavarësinë, në qeveri kanë qenë republikanët. Pra, Kosova vërtet ka qenë shtet i bekuar me përkrahje bipartizane amerikane, është vendimi popullit amerikan, ne do të vazhdojmë bashkëpunimin me këdo që zgjedhet, me rëndësi është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë lider të botës së lirë dhe aleati më i rëndësishëm strategjik i Kosovës. Ashtu do të vazhdojë të jetë edhe pas kësaj date. Kryeministri i vendit Albin Kurti do të zhvilloj sot takim me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e punëve të jashtme të Luksemburgut, Xavier Bettel. Krye diplomati i Luksemburgut një ditë më parë pas takimeve me presidentin Osmani, krye parlamentarin Konjupca dhe me krye diplomatin Gërvala, tha se vendi i tij dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë të vendosura që ta ruajnë paqen dhe sigurinë në Kosovë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka pritur në takim zëvendës kryeministrin dhe ministrin e punëve të jashtme të Luksemburgut Xavier Bettel. Krasniqi tha se ka uruar për hapjen e ambasadës së re të Luksemburgut në Republikën e Kosovës, një hap i rëndësishëm drejt forcimit të mëtejm të bashkëpunimit ndërmjet vendeve dhe përkushtimit afatgjatë të Luksemburgut ndaj Kosovës. Ambasada e Kosovës në Gjermani ka njoftuar se për vite me radhë Deutsche Bundesbank dhe Commerzbank gabimisht në platformat e tyre Republikën e Kosovës e kanë lidhur me Serbinë ose e kanë prezantuar si pjesë të saj. Kjo ambasadë thekson se fal reagimit, angazhimit dhe bashkëpunimit me këto institucione bankare, Kosova tashmë nuk figuron dhe nuk do të lidhet më në asnjë mënyrë me Serbinë. Janë bërë homazhe të gvarja Astrit Deharit. Kryeministri Albin Kurti thanë se janë bërë 8 vjet nga vdekja e Astritit, duke shtuar se vit pas viti mungon zbardhja e këtij rasti. Mungon drejtësia, mungon zbardhja e këtij rasti, i cili ishte
goditje teje të rënd për studentët, për levizien vetëvendosje dhe për mbarinin shqiptare. E kjo goditje teje të rënd vazhdojnë edhe pas 8 vjetëve në një formë tjetër në përmjet drejtsis që mungën. Në këto 8 vjetë, 4 prokurorë e kishin rastin e mbytjes në burgun e Prizrenit të Astrid Deharit, por që të 4 të ata dollën në penzion pa e kryer punën. Tash është prokurori i 5 i cili e ka marrë rastin dhe si lëvizje vetëvendosje, si qeveria e Republikës, jemi shumë të interesuar, fort të gatshëm, gjithnjë të vullnetshëm, që ta ndihmojmë me krejt çka mundemi e dim prokurorinë e shtetit për të sjellë drejtësi. Rasti i Astridit ose humbja jetës së tij në burgun e Prizrenit ka 8 vjet që po manipulohet e po keq trajtohet nga gjysia e Kosovës. 8 vjet një njeri që ka humbur jetën në një institucion të Kosovës të mos bardhët e vërteta për te, fletë vetë, sepse ata që kanë bërë krimin ndaj Astridit dhe ndaj drejtësisë në përgjithësi, edhe sot e kësaj dite mundohen të fshehin gjurmët e tyre. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, i ka quajtur 4 vite të humbura qeverisëse në investime kapitale. A i ka prezentuar shifrat e investimeve kapitale të disa ministrive, ku në periudhën 9 mujore, si pas ti, janë realizuar vetëm 36% apo 325 milion euro nga 913 milion sa janë darë për këtë kategori. Realizimi të periullet në veçanti nga disa ministri tregon dembelin dhe mungesën e kompetencës së ministrave, si dhe dështimin e kryeministrit për mbikëqyrjen e punës e ministrave, ka shkruar ndër të tjera Hoti në rrjetin social Facebook. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njofton se është duke vazhduar periudha për aplikim të subjekteve politike për certifikim dhe dorëzim të listës së kandidatëve për deputet për zgjedhjet për kuvendin e Kosovës. Deri me datën 11 dhjetor, kërkesat për certifikim nga subjektet politike duhet të dorëzohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. KÇZ njofton se gjatë kësaj kohe, subjektet politike duhet të dorëzojnë listën e kandidatëve për deputet. Gjykata e apelit ka vërtetuar gjykimin e departamentit special, në të cilin lirohen nga akuza Jahir Demaku dhe Sulejman Selimi për veprën penale krimi lufte kundër popullatës civile. Sipas njoftimit të kësaj gjykate, është refuzuar si e pabazuar ankesa prokurorisë speciale dhe është vërtetuar gjykimi i muaj qershor të këtij viti i gjykatës themelore në Prishtinë. Kolegji gjykues vlerëson se gjykata e shkallës së parë ka zbatuar drejt ligjin penal, kur ka ardhur në përfundimin se nuk është provuar se të pandehurit kanë kryer veprën penale. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë vazhdon procesi gjyqësor ndaj krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Kresniqit dhe Recep Selimit. Në seancën e sotme e ka vazhduar dëshmin Shukri Buja. Ju keni thënë, kjo është detyrë që më është ngarkuar nga shtabi përgjithshëm, që më është përcjell nga Hashim Thaçi. Tani ju lutem, thoni trupit gjykues. Deklarata që keni dhënë në mbetim këtu, a është e saktë apo jo? Po nuk mund të konfirmoj se është e saktë, sepse rrethonat në cilën e kam dhënë këtë dëshmi dhe realisht gjithmonë jemi thirr shtabi përgjithshëm, po unë nuk e kam ditë në maj nëse është Hashim Thaçi antari shtabit përgjithshëm apo jo. Po atëherë, pse në çështje në Limaj keni thënë që këtë detyrë ua ka ngarkuar shtabi përgjithshëm dhe që ta ka përcjell Hashim Thaçi? Po ne kemi supozuar, kam thënë edhe më herë, kemi supozuar se kush mund të jetë antari shtabit përgjithshëm. Edhe nuk e kemi ditë, po ne kemi supozu se mund tjetë Hashim Thaçi apo dikush tjetër. Dhe kur e kam thonë këto, e kam pasë në aspektin e supozimin se ka mund tjetë antari shtabit përgjithshëm.
Prokuroria themelore në Ferizaj ka bërë të ditur se ka ndaluar në kozgjatje prej 48 orësh dy të dyshuar, një zyrtar policor dhe një zyrtar doganor në pikën kufitare të Hanit të Elezit për shkak të dyshimit se kanë kryer veprën penale marrje e rrushfetit. Prokuroria themelore në Ferizaj njoftoi se ndaj të dyshuarve do të vazhdojë me procedurat të mëtejme hetimore. Fëmijët e Kosovës kanë të drejtë të thithin ajër të pastër, të kenë çasje në ujë të sigurt dhe të jetojnë në një botë pa dëmet e ndryshimeve klimatike. Megjithatë, këto të drejta mund të realizohen vetëm nëse veprohet me vendosmëri dhe në bashkëpunim. Kështu u tha në lansimin e raportit të UNICEF-it, analizë mbi gjendjen klimatike për fëmijët, i cili hedh dritë mbi mënyrën se si ndryshimet klimatike, sfidat mjedisore dhe energjetike ndikojnë në të drejtat e tyre. Në lansimin e raportit ka marrë pjesë edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani, e cila tha se ndryshimet klimatike po ndikojnë negativisht në jetë dhe të fëmijët. Si rezultat i ndryshimeve klimatike deri në vitin 2050. Të nderuar shikues, ishte kjo të ratë që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më të reja të ditës do të takohemi në edicionin e orës 15:00. Ne ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.